Kosovës që të Macedonisë për me përfshirë diçka në këtu marveshje, në këtë marveshje. A dini ma që punën tona të ishë një pashkari se si do të rrje dhe me oftonë në përdishëm të Kosovës. Përmë dhe. Rëbis në marveshje. Në finon? Së e shkëmë. Fillimi i bashkëpunimit ka qenë më herët, tashmë finalizohen në letra dhe në bashkëpunimin në familje. Do të është sigurisht atë një ditë e veçantë për institucionin tonë, për vetë faktin që ne formalizojmë për mes marrëveshjes së bashkëpunimit një aktivitet që kemi bërë në bazat për hershme të bashkëpunimit me Republikën e Maqedonisë dhe me institucionin suprem të auditimit. Unë du me falendru zotin Ademi, auditor në përgjithshëm detyrë, për gjithë bashkëpunimin që e ka dhënë për institucionin tonë. Marrëveshja parashet, do thotë, disa fusha të rëndësishme. Njëra nga ato ka të bëjë me zhvillimin e më të tjeshëm të metodologjisë auditues dhe shkëmbimin e përvojave. E dyta sigurisht ka të bëjë me përvetësimin, thotë, manualit dhe të uzbusve të auditimit, po ashtu si mas përvojave tona. Do të punojmë bashkë në zhvillimin e një softveri të auditimit për institucionin suprem të auditimit që ka rezultuar i suksesshëm në institucionin suprem të auditimit në Republikën e Maqedonisë dhe sigurisht që ky bashkëpunim do të vazhdojë përmes auditimeve paralele në tema që janë në interes për institucionet tonë. Është kënaqësi edhe për neve që për herë të parë si institucion nga Maqedonia nënshuajmë marrëveshjet bashkëpunimit me zyrën e përgjithshme të auditimit Kosovës. Fillimisht, në veçmonë në letër e kemi nënshua bashkëpunimi më hershëm që kemi filluar bashkëpunim me institucionet, për shkëmbimin e përvojave tona, shkëmbimin e punëve tona, dhe na lidhin shumë sende si auditor nga të dijan të bashkëpunimit. Shpresojmë se përvojën e kolegëve ta nga Kosova, do të shvizëm edhe në auditorë të Maqedonia, po përvojën e kolegëve juar nga Kosova, keni mundësi të shvizën edhe përvojët tonë të cilët e kemi në institucionin tonë. Tha presidenti kryetari se do të fillon bashkëpunimi për një software, i cili software veçmën e kemi fillu implementimin e ati softwareit, Audit Management System, ku ka rezultate të mira dhe ka rezultate të shkëlqyshme të cilët i ka dhënë në punën e auditorëve ose punën e auditimit përgjithshëm në Republikën e Maqedonisë. Do të vazhdojna me bashkëpunimin, se shumë afër jemi njëna tjetërës, jemi dy shtete që fqinësi e mirë dhe shpresoj se bashkë të aterojmë rrugët e Evropës dhe bashkë të shkojmë të Evropë si dy shtetë e fqinë të cilat kanë bashkëpunim të gjitha nivellet institucional, sikur në ato të auditime dhe të përgjithshme.